Një tjetër stadium i ri do t'i shtohet vendit ton. Edhe një tjetër stadium i ri do ndërtohet në vendin ton, dhe këtë herë në qytetin e Vlorës. Ideja mbetet e njëjta ashtu si në stadiumet në Korçë dhe Durrës, që mos të jenë vetëm për futboll, por të jenë motor zhvillimi ekonomik e social për gjithë komunitetin. Stadiumi do të ketë një ndërtim të veçantë, do të jetë i gjithë i mbuluar. Gjithashtu do të ketë edhe një fushë stërvitore në krah të tij. Me ndërtimin e stadiumit të ri, Vlora do të ketë edhe një tjetër pikë turistike të shtuar në qytet.